Hadithi me radhë, të cilin e transmeton Imam Tirmidhiu në Sunen e tij apo Xhamiu në tij dhe Imam Ibn Majah në Sunen e tij nga Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, e cili thot: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Is'alullaha al-'afwa wal-'afiyah. فَإِنَّ أَحَدًا لَمْ يُعْطَى بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِنَ الْعَافِيَةِ. Thot Ebu Bekri radiallahu anhu, pasaj të tregojmë se çfarë rrethonash e ka thonë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: lutna Allahun për falje dhe për shëndet. Sepse askujt nuk i është dhënë gjë më e mirë pas bindjes se sa shëndeti. Askujt si është dhënë gjë më e mirë pas bindjes se sa shëndeti. Në hadithin tjetër, ose në këtë hadith, transmitimin tjetër, qëndron edhe një element shumë i rëndësishëm, se në qëfar rëthonash e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, dhe në qëfar rëthonash e ka thonë edhe Ebu Bekri. Në Sunen e Tirmidhiut, ky hadith transmetohet nga Rifa'atu ibn Rafi'i radiallahu anhu, i cili thot: Kama Ebu Bekr As-Siddiq, u qu Ebu Bekr As-Siddiqi në minber, thumme beka, pastaj qau, e tha: Kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal awwali al-minber. Në vitin e par hijretit hypi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në minber, në xhamin e tij, thumma baka, e pastaj qau pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tha: lutna Allahun falje dhe shëndet, se askujt nuk i është dhënë gjë më e mirë pas bindjes se sa shëndeti. Do shikoni, Ebu Bekri radhiyallahu anhu ka qajt për shkak se kur e ka thonë këtë porosi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe thot ka qajt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu kemi transmetimin tjetër nga Abbas ibn Abdul Muttalibi radhiyallahu anhu, i cili gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Selullah al-afwa wal-afiyah. Kërkoni prej Allahut falje dhe shëndet, sepse as kujt si është dhënë pas bindjes gjë më e mirë se sa vazhdimësia e shëndetit, ose shëndeti i vazhdueshëm. Andaj, këto transmetime, të cilat i përmendëm dhe të cilat gjenden në librat e hadithit, nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, nga Abbas ibn Abdul Muttalib, nga Abu Bekr, nga Abu Hurajra radhiyallahu anhu, këto janë hadithe të cilat na japin një porosi dhe mesazh shumë të rëndësishme që ne çka të kërkojmë prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe të shohim, duke i zbërthy fjalë që janë përmend në këtë hadith, do të shohim se çka fitojmë na. Thot lutna Allahun falje, el afu. Që dhe me thonë el afu? Ulemat kanë thonë e të gjavuzu ani dhemb. Allahu me na i te i kalu gabimet tona, dhe mos mundal në gabimet tona. Pse, sa ka mundësi gabimet tona me ju fshehë Allahu të gjelal? Nuk ka mundësi. A ka mundësi mos të regjistrohen gabimet tona? A ka mundësi? A ka, a s'ka? Dikush atë ka, dikush atë s'ka. Ka një fasë që nuk regjistrohen. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur njeriu bën mëkat, meleku 6 orë nuk e shkon mëkatin. I jep shans robit të pendohet, që mos regjistrohet. Pse? Se kur regjistrohet mëkati, edhe pastaj fshihet me istighfar me tobe. Çka ndodh? A keni shku gjumë fletore me laps? A në shkujni? Shkruun me laps fletore, edhe çka ndodh?
Efshin, gabim ke shkujt. Ose për shembull, ka dikush borx, e ke marr fletorin e ke shkujt. Filonim ka borx. Edhe mbas dikoj filoni erdhi dhe lajti i borxhin. Çka bën ti? Efshin. Efshine, borx mos ka ai. Ama çka jet? Vjen dikush natën, hintet i zyre, edhe e merr fletorin tonë. E këshirë, ka shkujt ka fshin, edhe dhe me marrë vesh shakin shkujt. A mundet me reaktivizua që kesh kujti? Mundet. E merë një letër tjetër për mi, me laps, del që kesh kujti për parën të. Dhe të pse me leku 6 orë, nuk e shku në gjunajin tanë, e pretë pendim për te, që mos dvjere puna, masene kur ta fshin, Zotë i Dhul Gjelal, tjesi në gjurëmët, se merët vesh ati u ka shkujt diçka për ty, keq, edhe u ka fshin. E kur të falen gjunat edhe fshin në gjurëmët? A ka situatë kur qaj gjunat që u ka shkujt edhe u ka fshin, të fshin edhe qatë gjurëm që kanë me të letër? Ha? Ka. Ka. Jo, ka. Kur themi na, qëfar duaje? Allahumme, inneke, kerimun, afuvun, tu hibbul afe, fafuani. Kur na lusim Allahumme, af. Qka për dhe të? Allahumme, inni eseluke, el afwa, wal afje. Ha, be musliman. Gjde Ramazan, ma shërim këtë mesele. A kuptoni, pse duhet me konë përdit në dërës? E kini një këtë mesele, së është të rejë, gjdo Ramazan e shërin. A ma qësë ju kujtohet. Pse, se ti kur tash bedresit, shkon të shpija, jo gjali, jo gruja, jo nona, jo ajo. Jo. Sa banese shkon të dyqan, jo mali, jo kjo, jo. O, gja shka tha, shkoj, varu. E apet du shmartë dhe hoqë, apet një ngupi hoqës. Liko shtatë hoqëa për i përsërit meselit, për i përsëris, se ti po më detyron i përsërit. Pse ti asë nuk shkruun, asë nuk merë shënime, asë nuk e në bandesin përsëri, edhe une për e shofë se ti, si ki mend me mua, i ki mend të mali, të familja, të dunjoja, të mali, të esmja, të biznisit, të shetitmja, të une gjithë more një orë rinë edhe, si ta zgati, une pak një 5 minuta 10 ma shumë, hoxha e zgati. Po une e zgata ta mam gabova, po ti se mojte me në kur gjohën pja se ju, ndeshe zgata, ndeshe shkurtova, ti, kur gjohës për me veti, pëllen gjami që këtu pëllen. Për me ta dëshmu edhe me një argumentit. Kjo është një argument që dëshmon se na i harojmë meselet, dhe kemi nevoj me i përsërit, dhe kemi nevoj vazhdimisht dhe më thonë me i të regu ato gjëra. Sot ishim gjamije, falem drejta. Edhe imami u qënë rekatin e pest. Allahu Akbar. U qënë imami gjemati Allahu Akbar. Masë imami veç më rritin kohën. Një pjesë e madhe gjematit, 75%, u qënë masë imamit. Në 15% metën ullët. Zdishin që ka me bo, a me uqu, ajo, se një pjesë ishin mas mimberit, nuk e shifshin imamin, një pjesë e shifshin, po nuk dishin që ka me bo, me ndoshin se imami është gabim, edhe na tash duhet me undapi imamit. Qka duhet me bo, cili ka unë vepimi i sakt? Hajde, tash ta shofë në gjematin ton. Cili është vepimi i sakt? Ata që ullën, e zvazhdojnë me imamin gabim, apo ata që vazhdojnë me imamin u qunë e me gabimin e imamit? A? Me përcjell imamin. Ne, se ti nuk zinja të vëtën, se ti e kona ti. Ja. E që të është meselja, se du me ja kalzue, edhe në menjë argument se do të që kjo është problemi se gjemati shpesher i rritët menja, me 2-3 derëse se i din këtë meselet, edhe me një meselet shumë të vogël, si që kjo është e vogël, e këtë është e vogël, se është e përditshme, namaz një shpes herëndit, këto meselet duhet në gjumë me quë, me dhe si duhet me veprua, ti duhet me ditë në ketë rëthonat, cila është veprimi sakt. Imami është dashë më këthi prapë, nëse o konë ma afer seshdes, ma afer ulljes, ama u qunë konë.
Sen kthehet mas, pinkom. Ja, ja, nuk është vazhdim gabim, se kjo është veprimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, namazin e mëshpi ati. S'është me filozofin tonë kjo. Se ulemat kanë thonë, kthehet pas imami ku të korrigjohet me xhamatit nëse është më afër te hijatit. Ama nëse është në kom, mos kthehet prap, vazhdon rekatin e pestë. Pse? Se ka si korrigjohet. Se ka mënyrë tjetër se si korrigjohet. Tash imami u ka qu në kom, xhamati thot Allahu Akbar, po imami veç është në kom. Edhe tash më ai s'në kthehet prap. Pse nëse kthehet prap, vazhdon e bën një veprim jo legjitim. E kiami, kiami, si kiam, është veprim i sakt, kiami edhe kirajeti, lezimin te. Është i pesti, ama është i sakt. Dhe si vjen kjo, për shembull, jetë u bot i një ndërtes. I ki bo katë shtylla, e i bon edhe një shtyllë të pestën. Ama mirë është me vazhduat shtyllën e pestë me bot plot, apo në gjysë edhe me shembë, edhe dhe thot, me të aprish atë matematikën e mbështetjes e plakës, ploqës në shtylla. Andaj imami u qu, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, gjul imamin ju tem me bi, është bë imami që të pasohet. Imami është për të pasu, është me shku mas imamit. Imami u qu në kiam, ti qosh mas një në kiam. Pse? Se masën e imami e ka zgjidhje, e ka se visejtën. Me dhejbin e imam e Buhanifës, rahimullahu ta'ala, nëse imami e bën rikatin e pestë, shtesë dhe me bëdhe rekatin e gjashtë, mi bëdhe dy rekate, mi bëdhe qift, masëne me bëdhe se visejtë. Të gjumhuri i fukahave, të shumice ulemave tjerë, është që jo, nëse e bën rekatin e pestë, masë rekatin e pestë ullës në të jatë, e bëdhe se visejtë, thënë se visejtë është rekati i dytë, edhe pas të jepsela, edhe namazë është në rekatë. Kështu ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka ndodhur kohën e tij, ai ka fal 5 rekate. Edhe kur ka fali 105 rekate, është kthy ka xhamati, ka thonë, njëri pesave në fund ka thonë, a u shtu namazi apo harove? E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabeve, çka po thot ky njeri dhuljeden ka pas durt pak më specifike? Ka thonë sahabët, po, e vërtet është ka thot i dhuljedeni, atë pejgamberi është kthy ka bosë visejde edhe ka dhon selam. Si dhe qoftë, dhe mabeti është që kjo është për me në argumentue faktikisht se nevoja jonë për dije fetare shumë e madhe. Edhe gabimin matë madhë njëtë e bëjmë ne, kur këtë, për këtë punë kemi vakt, veç për ders nuk kemi vakt. Veç për me gjizet të mësimit fes nuk kemi vakt. E atërë ti falësh e nuk falësh. Edhe unë me saj pashë, një 6-7 veta, dullën për gjamije që të që ishin ullë, që nuk bëna se vistejsh dhe mi imo, se nuk ishin ka me pomo. Edhe dullën për gjamije, asë nuk e përsekën namazin, asë nuk bëna se vistejsh dhe, asë nuk e... Edhe në mëllon, nuk e di që ka mundet mu gjuku namazit të mëve. Ajë me ndonë se u ka falë, mirë po, është da për imamit para kohë, namazit i është prish, realisht, edhe ajë me ndonë se ka shku me drekt fart të shpjeve, a realisht, ka shku pa namaz. Pse, sepse nuk i kam su këtë meselë. Pra shkak, jep një rëndësi me gjithseve të ilmet. Jep një rëndësi të ubimeve të dijes. Sa i kemi afër edhe let. Se kur jemi në zërë, këtë këtë më avë me vetë hoxalartë masënë, që shmi a bo këtë meselë, që shmi a bo të meselë. Ama kur jemi mirë, kur jemi shnash, kur jemi rahat, hajde, zatetëm hoxalartë, pyti ata, mëso pytinve, se zori ka me quë. Ama atër këtë me konë me mare, me turpë. Andaj, ti rujmë të mezhlisja dhe të kujdesim për to, që ta majmë dijen bifen gjallë, që t'jemi vazhdimisht të updateu me informata, me seri që kemi haru, ti rikëthejmë edhe adhurimin tonë dhe Allahu të bëjmë të lotë edhe sakt, insha Allahu ta'ala. Pra, ti këthejmë edhe njërë meselës se faljes e gjunave. Thamë, do më dhonë, gjunahet fillimisht nuk shkruen, 6 orë, me leku e man lapsin dorë nuk shruun, pret prej neve pendim, nëse pendohemi nuk shruut hish, sepse po u shkrujt edhe po u falë jesin gjurmët, e kemi vesh një zgjidhje tjetër që na falë gjunaj edhe gjurmët, a e nëse lusim Allahun me emrin e ti, el afuv, falës ose amnestues, të si në doa e bëjmë na, zakonisht në Ramazan,
në 10-ën e fundit, duke prit natën e kadrit, që Allahut na falë me ka krejt. E që kjo është edhe kuptimi i kësaj që na pas kam su për nga meri sallallahu aleyhi wasallam në mimber sahabët edhe neve me lutë Allahun el afu. Që të thëtë Allahu mos mundal në gjonate tona dhe mos me na ndëshku për to, po asë mos me ilon gjurëmët e gjonave tona të evidentume në regjistrin e veprave tona. El afje, që të më thonë, të një lemat, hi e kelimet unë gjemja, fjali ose fjal, farni, fjal për mbledhëse, me të cilat Allahu jep garanca robit të ti prej të gjithat këqijave. Qofshin ato këqija shëndetësore fizike, qofshin ato sprova të ndryshme, belaja të ndryshme, e kështu më rath. Përfshi shëndetin. Andaj është fjalë për mbledhës, se krejtë mirat, i nënkupton kjo fjala al-afije, që na e përkthejmë gjuhën shqipe shëndet, po ka të bën me trujtë Allahu për çdo të keqe, edhe me të dhonë çdo të mirë. Dhe normalisht, këtu e përmendje edhe një sentë, në hadith. Që tha? Allahu, asë kuj, si ka dhonë, të mirë, matë madhe se shëndeti edhe falja, pas bindjes. Dhe që të thotë, me kërku prej Allahut edhe çka? Edhe bindje. Se me bindje e betonojmë çka? Besimin tonë. Se bindje është kulmi i besimit tonë. Edhe atë kanë shëruar ulemat. Çka më thon el yakin? Do të një gjë e ditur aq mirë sa që nuk pranon as pak dyshime, dilema e me dyshje. Do të milion për qind i bindu se ajo është ashtu. Pra është përshkim, thënë ulemat, yakini, bindja është përshkim i dituris. Edhe niveli më i lartë i dituris. Andaj në kemi ilmul yakin, dije bindëse, që nuk len hapsir me dyshu asgjë në ta. Edhe normalisht, yakini i ka kategoritë e veta, ka dhe më thonë, ilmul yakin, hakul yakin, edhe ajnul yakin, ose ajnul yakin dhe hakul yakin, janë kategorit e bindjes pastaj, që është maksimumi i besimit tonë, që do mëndë nuk ka këtu hapsir as pak për dyshime, po janë vërtetim i asaj që na e dim si e sakte. Andaj bindja jonë, besimi jonë kërkon bindje, edhe nuk mund të ketë besim të plot nëse mungon bindje. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë dua neve na mëson të kërkojmë prej Allahut bindjen, që të kemi besimin e paluhatshëm, të prerë. E dyta, kërkojmë falje për gabimet tona, gjithë na kemi gabime. Dhe e treta, na jep shëndet, edhe na jep çdo të mirë dhe të na ruan nga çdo e keqe. Do tamam lutje për mbledhëse, e cila në vetvete i ngërthen të gjitha nevojat më kryesore që mundet mi pas një rinjit në vetë. Ja përmledh synimet më të mdhaja që i ka njëriu në jetën e vetë. Dhe kur t'i ka këto, i ka këta në të mirat. Bindjen, faljen dhe shëndetin. Edhe sot na për shembull, kur kemi diken të smund familje, me smundje të randë, a kemi galin e biznesit? Se kemi galin e biznesit. A kemi galin e shëtitmes? Se kemi galin e shëtitmes. A kemi galin e bukës? Se kemi galin, as bukës në hatë. Dhe dhëtë, kretë qefet e dynjos, kretë dëshirët e dynjos janë të parënsishme më për ne. Jo, unë e kur jam i smund, kur e kam dikan të smund familje, para më ndo. Po me kom vetë i smund, edhe ma hiqë nuk i ki këto galin. Andaj, çka du me thonë? Gjithë na kërë kemi shëndetin, harojmë të vlerësojmë shëndetin, vrapojmë mas të mirave tjera. E në momentin që neve na umë shëndetin, atër këtë ato interesa, ato qëllime, ato punë që i kemi i lonë bazores në duhen, mos e s'kanë vlerë. Që du me thonë me këtë? Vlerësoje se e ki,
Vlerësoj shëndetin tanë sa e ki. Vlerësoj të mirat sa i ki. Se nesër të mundet me të provu Allahu e me t'i marë. E ti pastaj do i dëshirosh, njërë po pikpytje, atë kthehen ato. Andaj, thënë ulemat, Allahu i madhërishëm, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith, në këtë lutje i ka përmbledh qëllimet madhështore që duhet t'i ketë parasysh njeriu në jetin e ti, me fjalën e ti, me urdhën e ti, me veprimet e tija, dhe që të jetë për atyre besimtarve i cili do të jeton me besimin e ti të bindur, me faljen e mëkateve dhe me shëndetin e ti në shërbim të adhurimit të Allahut dhe në shërbim të njerëzimit në përgjithësi. Normalisht se gjatë përgatitjes së dersit për këtë hadith, kemi pa shumë shkrime dhe sharime të ulemave dhe jam mundu të mledhi më të mirën për asaj, duke mundu me nda me ju, edhe një sharim i bukur që ja kam bërë kësaj renditjes kërkimin e faljes, kërkimin e shëndetit, edhe muafat, kanë thonë ulemat, dhe të me të parën i largojmë gjunahat dhe gjurmët e tyre nga jeta jonë. Me dytën, i largojmë sëmundjet dhe belat nga jeta jonë. Me tretën, el muafat, kërkojmë na vazhdoj kjo gjendje e mirë gjatë. Sepse, ka mundësi ti mu shëru një kohë, pas të apet, mu se morë. Ama o zëtë, fshirin e gjunahave, edhe shëndetin, largimin e sëmundjeve, ma bën jetë gjatë. Ma bën kontinuitet në vazhdimësi, që mëst më kthehet ajo, në më thonë, shpet e shpet, e të ndodhë tamam u rikuperova, u forcova, për sërit të më sprovosh me smundje tjera të mos kem mundësi, dhe thot, ti bëj balë, dhe më dhonë sprovave të resë, sepse kam nevoj për forës të vazhdueshme me të cilën do t'i rezistoj sprovave që të më vinë pas. Ulemat kanë thonë, nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam al-afia, kërkoni për Allahut al-af wal-afia, falje dhe shëndet, do thot mos lipni për Allahut belaja. Shumë është e madhe që kjo. Shumë kur lexova në fillim hadithin, se më shkoi mendja te kjo pjesë. Kur lexova sharin ulemove thash subhanallahu, a shifni sa janë thellë ulemat? E njëjta fjali. Edhe na kena shumë më nën kuptu. Ama nuk shkon mend. Shkoni sa nën kuptimi kanë shumë i mirë, lutë në Allahun falje dhe shëndet, që do me thonë, mëse lutë një Allahun, mëse lutë një Allahun, mëse kërkoni për Allahut belaja, të këqia. Pse kjo? Sepse tash duhet të regu dy raste. Rastin e parë, e transmeton Imam Muslimi sahihun e ti, edhe atë e kam sharu në disa prej derseve të kalume. I thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një sahabe shumë është ismund, është bo kocelikur. Hadith kanë dhe është bo sa një zogës. Edhe shkon për nga meri së Allahu alitëm me sahabet me vizituat. Edhe për pyjtë e që banë është dhëtë, pse edhe në këtë gjendje, shka ndodhi, pse, si u bo kjo punë, shumë edhe, së proverandë. Tha, ja Rasul Allah, une, kur bëra dua, mes tjerave thash, o Zot, krejt që ka ki me më sprovu në ahiret, ma jep në dynja. E mi qëja vaj smundje të rend, një mas një, dhe e sa edhe këtë dërgjeqe. Në më qapas ka boki? Dua të gabu me. E qëka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, a nuk dite, të lutesh e të thush, Rabbena, atina fi dunja hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. O Zot, jepëm të mira në dunja, dhe jepëm të mira në ahiret, edhe mosëm sprovo me zanë gjehenemit. Se kështu besimtari, kur dënë me lutë Allahun, kërkon për Allahut, të mira në dunja dhe të mira në ahiret, ama jo, qa kime më sëru në ahiret, sprovo më dunja, se këtë finë sprovat që ditin.
Andaj mësohu pi Allahit me lip kheir. Sidomos ua them grave, nonave, që kur nervozohen, i nejmin fëmit. Edhe, dhët, bëjnë lutjet këshia kundër fëmive. Kjo është gabim i madh. Nuk ban. Edhe ne, kur do që i dhënohemi, du të mësojmë gjuhën ton, edhe për vete, edhe për tjertë bëjmë dua për hajrë. Pse se udhëzimi, mbarësimi të tërë është ma e mirë se sa shkatrimi e malkimi të tërë. Andaj, kjo është meselja e parë, që ka të bënë me duan, dhe mënë kur të lutim Allah, lutë e për hajrë, mos e lutë për shërë. Se ta qënë Allah u shërën e qudit pastaj. E kush i ka fajet? Ti, se ti e lipe për Zotit Dhe Gjallë. Tregon Sheikh Albani, rahimahullah, në sharimin e këti hadithit, një prej mëxhliseve të tija, këtë mesele, edhe një mesele tjetër, për një prej sufive në të kalumen, i cili të mendu se është aq i dashurum Zotin, dhe aq i gatshëm mu përballu me vendimet e Zotit, sa që mes tjerave thot, fe kejfe ma shete fe më të hënni o zot, si du shti, sprova mua, unë jam i gatshëm, mi bo balë sprovave tuja. Lipi Zotit sprov. Është e gabume me lip sprov, është e gabume me lip smundje, është e gabume me lip fukarallos, është e gabume me lip keqen, lip e hejrin për Zotit, lipit mirat. Mëse lip vdeken, mëse lip smundjen, mëse lip burgun, mëse lip varfnin, mëse lip poshtrimin, mëse lip sendet e këshia. Asë një lutjet për nga meri së Allahu a.s. nuk e ki, që lutë Allahu për këshar. Birëm edhe vdeken, nuk banë me lip. Edhe këtë kemi sharuhe në një pederseve, të kalume, nëse ju kujtohat. Vetëm shahid lëkën banë me lip, edhe jo pëse është vdekje, po pëse është kategorie e nalt. Edhe është vdekje me kuptim, rarisht, me shahid lëk avdes, edhe kjo është pikpyetje, se me shahid lëk kalon nga një jetë e vdekshme me një jetë pa vdekshme. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un min rabbihim yurzaqun. Mos i llogaritni ata që vritën rrugë Zotit se janë vdekur, ata janë gjallë te Zoti i tyre. Furnizon, domethënë ai faktikisht nuk është i vdekur, ama e kemi sharuar nëse ju kujtohet. Kush i kujtohet do të lip. Dersi të kaluam e gjendikon edhe e mëson këtë si mesela. E që këj Sufia, dërvishi, i tha Zotit, tha o Zot, shka ki me më sprovu, unë jam i gatë që më u bo ba sprovëve të tuja. E dini që ka i boni Zotit dhe gjerala ti? A ti e sprovoj me vështirësi, pamunësi të urinos. Që ka që? Kur që më atë e përse? Veç mës me mujt, me nxjerr ujtin jashtë. Edhe një dit, dy, tre, shkon tumbler, dhe njës dhimta të ushtu, dhimta e madhe. E filloj me hes rrugve, e me i thonë fëmive, bëj një dua për këtë plakun rënacak, se Allah më sprovoj, e unë këtë sprovë s'po muj me duru. Pse rënacak? Se tha, o Zot, me çka të duhet sprovam, unë jam i gatë që më i bo balë sprovë e tuja. E Allah sprovoj me diçka të vogël. Edhe aje kuptoj gabimin e ti. A tu mendu se aje është qaq i dashunum Zotin, qaq është evlia, sa që sprovat e Zotin i ka përcen let. A ma për mi kalzu Allah o njeriut se wa khairul hedi, hedjo Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Uzimi, maj mirë, uzimi për nga meri sallallahu alaihi wasallam. A i njëve së nga kam su me lipi Allahut sprov, e këshia, e smundje, e vështësi. Jo, nga ka thonë, lipi Allahut shëndet. Lipi Allahut shëndet, edhe na, do të mësohemi, është kjo madhështore, në mund, shikoni, një në nënkuptim i vogli ulemave, sa meselet në dhoja, qetë në qesh. Që të mësohemi, të lusim Allahun vetëm, për hejr edhe vetëm, për të mira, e as pak mës të lusim Allahun për të këshia. E përmend në faktin pse falja e mëkateve dhe fshirja e tyre
dhe shëndeti janë të rëndësishëm, sepse me të parën, do thot, jemi të pastër para Zotit, me dytën jemi të fuqishëm në zbatimin e urdhave të Zotit. Dhe normalisht, jeta e besimtarit, në dynjë edhe në ahiret, nuk mundet të jetë e plot, pa faljen edhe fshirjen e mëkateve tona, amnestimin e tyre dhe pa shëndetin në zbatimin e urdhave të reja. Dhe pa dyshim se kjo është do thot ajo e mira dhe e madhe që e nxjerrim nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abdul Ala at-Taymiyyu thoshte: "Ekthiru min su'ali Allahi al-afiya." Lutna shpesh dhe vazhdimisht Allahun t'u jep shëndet. Pse? Se thot sepse të sprovuarit sot kishin shëndet dje. Të sprovuarit nesër e kanë shëndetin sot. Andë lutë në Allahun me donë shëndet e me shiju këtë begati dhe mirësi. Se belan, jo çdo kush mundet me përballu në formën më të mirë të mundshme. Se për shumë njerëzit belat, sprovat mund me qenë ashtë të randa, se që më adridh imanin edhe më adopsu fejnë atyra. Dhe për këtë shkak, më skërko për Allahut smundje, për kërko për Allahut shëndet, edhe lutë Allahun që shëndetit jetë i vazhdueshëm të ti, për qenë njeri i cili, dhe thot, adhuron Allahun vazhdimisht dhe nuk e nxjerr veten në sprov, se shumë njerëzit belat, e kanë nxjerrë shesh dobësinë e njerëzve. Ua kanë nxjerrë shesh turpin e tyre. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sabah e në akşam nuk e linte një dua, e cila mes tjerave kishte edhe kërkimin e shëndetit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes e bënte edhe këtë lutje dhe thoshte: Allahumma inni es'aluka al-'afwa wal-'afiyah fi dunya wal-akhirah. O Zot, kërkoj falje dhe shëndet në dunjë dhe në ahiret. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. O Zot, kërkoj falje dhe shëndet në fen time, në dunjan time, në familjen time dhe në pasurinë time. Allahumma stur awrati wa amin rawati. O Zot, më mbulo turpet e mia dhe më siguro trishtimin tim, mos më lë më utrishtu. Mos më lë të ndodhin sprova të rënda që ndridhin e më trishtin. Allahumma hfidhni min bejni jedeji wa min khalfi, o Zotë më ruaj nga para dhe nga mbrapa, wa an jemini, wa an shimali nga djatha dhe nga majta, wa min fauki edhe më ruaj nga lartë, wa undhu bi adhamatike an uqtale min tahti, edhe rujem o Zotë mës të më shëntoka poshtë. Shikoni, sabah e akşam, për ditë për nga meri së Allahu, asem e bëndë këtë dua, kërkote për Allah që ka falë dhe shëndet. Para më ndëni na, me bo këtë dua, vazhdimisht, regullisht, dhe këtë mëgjithë në mbrëmës, edhe këtë dua, sa kishme me fitua? Plot. Edhe fatkesisht, për e them, e kam thonë disë herën të dherë se, ne kërë ndëgjem këtë hadithë dhe këtë lutet për nga meri së Allahu, asem, kanë herë, në ka plon një loj mëzbesimi. Në mon, themi, po, është e vërtet amari, së është e sigur që kjo mu mërum për gjithë të keqe. Për dhëtë për nga meri së Allahu a.s. Lutë Allahun falje dhe shëndet në dunjën e ahiret. Lutë Allahun falje dhe shëndet në fejnë tane, në dunjën tane, në familjen tane, në pasurin tane. Lutë Allahun që të mbron turp, që të mbulon turpin tanë dhe të ruan, të mbron ty nga gjë shqetësim e të rishtim. Lutë Allahun të ruan nga para, nga mbrapa, nga djathta, nga majta, nga lartë dhe mos shon toka nga poshtë. E ti thuka nere, a thua Allahu për një me ka me mrujt ka këtë antë? Po, po, të runë, ti e shi sigur, ti e bindu, të runë Allahu. Nëse ti e thuket me bindi, nuk e thu veç shkele shko, nuk e thu mekanikisht, por e thu e me bindje, e thu me zemrë dhe mendet, pra neshme ati kur bëndua, gjithsesi Allahu ka me trujtë. Edhe kemi na shumë shembuj në historinë islame të kalumën edhe tashmen, edhe disa për tyre i kam përmendur për derse, se si Allah i ka rujt ata besimtar që i kanë bërë regullisht të dua dhe këto vëzimet për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Andaj, kërkimi i faljes edhe shëndetit
ka qenë njëra për duave që e bënd të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në kunut. Kunut. Thekja, wa'udhu bi ridhaka min sakhatik. Kërkoj strehim në knacin tënde nga hidrimi jëtë. Wa'udhu bi muafatike min ukubetik. Dhe kërkoj strehim të këfalja jote nga ndëshkimi jëtë. Wa'udhu bi keminke la nuhsi thanan alejke ente kema athnejta ala nefsik. Dhe kërkoj strehim të ti prej teje dhe të lavrej në atë formë që ti e ke lavru vetë vetën, formën më të mirë të mundshme. Andaj, kërkoj strehim të falja jote prej ndëshkimi tënë, sepse falja Allahut na mbron prej ndëshkimeve të tija dhe na jep mirësitë e tija. Andaj, këto sprova që i kërkon njëri unë dynjo, janë sprova të ronda, nuk banë mi kërku sepse nuk mundet mu bo balë atynve, e me lytë për Allahut mirat, është ma e mirë edhe ma e sakë dhe ma e plotë. Pra, t'i kthejmë edhe njën hadithit, kush kërkon për Allahut shëndet të plotë, që nuk kupton shëndetin e besimit, i cili e mbron nga smundje e kufrit, e fiskut, daljes nga rruga e Zotit, e mëkatit, e gafletit, e kthimin e shpinës udhëzimit Zotit, e shëndet fizik, trupor, nga smundjet e lloj-llojshme, nga epidemit e ndryshme dhe pandemit e ndryshme, atër pa dyshim se këti njëriut Allahu i ka dhonë begati të plotë. Pasi që fjale el-afje, shëndet, është fjale për mbledhëse, e cila t'i sjellë të gjithat mirat në këtë jetë dhe të mbron për të gjithat këshijave në dynjë edhe në ahiret. Edhe nëse Allahu bashkë me yakinin i jep njëriut faljen dhe shëndetin, këtë kuptim ja ka dhonë të gjitha të mirat. Çka mësojmë nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? E para se shëndeti është për dhuntive më të mëdha që Allahu ja ka dhënë njeriu normalisht mas udhëzimit. Mas udhëzimit, begatia dhe dhuntia më e madhe që Allahu ja ka dhënë njeriu është shëndeti. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Buhariu se një çka thotë ne matani maghbunun fiha kathiru min an-nas. Dy dhunti shumica e njerëzve i shesin lirë. Vajapin çmimin e ult nuk i vlerësojnë si duhet. Se gubën, maghbun, gubën gjuhën arabe është kur ti e blen një mall shumë të mirë, shumë të shtrenjtë, shumë çmushëm, po pse i je gjahil, pse i je gafil, pse i je pa dije, e qëtë pa dhore dhe shetë shumë lirë. A ka kësi njerëzit? Ka. Nuk din me vlerësu, mi adhonë vlerën adekuate mallit që e ka. E kjo është fjala gubën. Edhe kësi loj pazari humbës, do të kenë njerëzit kur? Është Kur'an një sure, e ka emnin sureja At-Taghabun, e keni një. E ulemat kanë dhëmë, pse ka qytë Allahu këtë sure At-Taghabun, se fletë për ahiretin. Se shumë njerëzi atje kanë me mendu se kanë ardhë me malë shumë e të shtrejtë, kur të qesin pazar të ahiretit, së vlenë heqë kur gjëmë. Allahu në arrujtë. Ama ne kina me qenë humbës, të menu se na kina me dalë fitus. Allahu mas në boft prej atyre njerëzve, insha Allah. Por në boft prej atyre që dalin edhe shohin kodrat mdojat të shpërblimeve dhe kantari cili rëndon me regjithin e veprave të mirë atona që e kemi bo, insha Allah. E thot për nga mirës Allahu, ne e metani maghbunën fia këthiu min nas, dy dhunti shumit se njerëzve ish përfidhin, nuk vajapin vlerën adekuate. Ato shka janë, e sihatu e lëfarak, shëndeti dhe koha e lirë. Shëndetit e përmendëm më herët, nuk ja dimi vlerën. Deri kur, deri sa smuhemi. Kur smuhemi, po thot vëllai doktori do të më dhë 10,000 euro, 10,000. Do të më dhë 20,000, 20,000. Va tregova para disa javë një rast që ndodhi para
tash një vjet, I riu nga ulqini, 500.000 euro u desh mi dhon për operim. 500.000 euro. A janë shumë? Si janë shumë, valla. Se jetë e njeri u të vlenë edhe ma shumë. Edhe u mbledhën 500.000 euro. Ama atë të tonën patën me quen në Gjermani për operim, a I dilën ndrejit. Ama u mbledhën 500.000 euro. Do të njëzit janë ka që me 500.000 euro me dhonë, veç me bo një ndërhyre me ju me se për jetë gjallë. E na e kemi shëndetin I cili ka shumë vlerë, është shumë I shtrenjtë, po e hupim prej pakujdesit tonë, e hupim prej mos, do thot, dijes tonë, e humim për shkak se nuk dim me vlerësu si duhet. Andaj është dhunti që na e shpërfilin dhe nuk ja din vlerën. Edhe koha e lirë, kush ja din vlerën kohës lirë? Shumica e neve që jemi këtu në xhami, mos foni për ata që janë jashtë, nuk ja din vlerën kohës lirë. E na kemi kohë sa të dush. Na nuk kemi munges kohë. Na kemi këtë pritë kohë. Na zdina ku me hargju kohën. Pse? Se kohë honë jonë s'ka vlerë. Se nuk meri me punë të rëndësishme dhe të mdoja që e mbushim kohën me punë, e mos kem kohë. Kemi kohë sa të dush, veç ti, a ki kohë me hupë me neve, edhe na me hupë kohën me ty. Andaj është dhunti e madhe shëndeti që na duhet me ditë ne vlerësu. Edhe mos me shpërfil, edhe me erujt. Dy, hadithi bëri bashkë me shëndetit dhe bindjes. Thënë një lemat sepse jeta e mirë e besimtarit në dynjë në ahiret nuk mundet me qenë e plot pa dyjat, pa bindjen, që është besimi I lartë, edhe shëndetin një cili e mbron nga sprovat e dynjës. Me bindje e fiton ahiretin, me shëndet e fiton dynjën. Tre, Në mësën për nga meri sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, që vazhdimisht kur talusim Allahun, talusim në dy antë. Edhe shëndetin imanor, edhe shëndetin trupor. Edhe të na pastron prej gjunave dhe pasojave gjunave, edhe të na pastron prej smundjeve dhe pasojave të smundjes. Allahume inni asaluke el afwe, o el afje. Ose do të kërkoj për te falje, amnesti, dhe kërkoj për te shëndet. Subhanallah, besoj që ju e keni qartë, se shpeshere gjunahet, janë sebep I, në më smundjet e zemrës, janë sebep për smundjet të trupit. Sa smundje fizike, shoqërore, vinë për shkak të smundjeve të zemrës, për shkak të gjunahave. Këtë haramet fetare, qofshin ato që I bëjnë dam trupit, apo shoqërisë, janë ato që ta smujnë edhe zemrën, janë edhe gjunahave. Për shembull, komari. Kush lun komar? Kush lun sportska? Tash, a ka njerëz që edhe falin edhe lun sportska, fatkesisht po kishte, se kisha besu. Asë nuk do të besoja kur. Ama kur më thanë mu që ka, me emra, bi emra konkret, u hapita. A e bën këtë gjuna për shkak se e ka një gjuna tjetër për para. Se nuk e madhrun Allahun sa duhet. Si ku ta madhrun të Allahun sa duhet, nuk do të kishte leju vetës me ranë këtë gjuna. Vjedhje. A ka njerëzi që edhe janë besimtarë dhe vjedhin, fatkesisht ka. Zinaja, a ka njerëzit që edhe besojnë e bëjnë zina, fatkesisht ka. I tash më si përmenit kia se ka njerëz që janë besimtar edhe bëjnë disa obligime fetare edhe bëjnë mëkatet mdhaja. A shef se lidhë njërë me tjetëra? Andaj në elusim Allahun edhe falje për gjunaet tona që ne jep shëndet imanor edhe shëndet fizik që na jep në më dhonë forcë për të vazhdu në zbatimin e urdhave të Zotit dhe për të ruajt nga të gjitha të këqija që mundet me në ardhë për shkak të gjunaheve dhe mos kujdesit tonë. Alkoholi për shembull, ai që konsumon alkoholin apo drogën, përveç që është gjuna që ja smund zemrën edhe I bën mëkat, ai jep edhe smundje fizike. Zinaja, përveç që është gjuna, jep edhe smundje
fizike. Andaj domthonë shumë smundje që janë përhapur në sën tokë janë për shkak gjunave. E kjo është çështja islame, fetare, religjioze e dukurive epidemike dhe pandemike që na insistojmë si muslimanë dhe si besimtarë në to. Ani pse ateistat madhresi nuk e pranojnë gjë të tillë. Ama na jemi të bindur edhe kjo dëshmohet me fakte historike të shumta. Kur njerëzit e teprojnë me gjunat e veta, shtohen edhe përhapen smundjet si një alarm nga Zoti që ej, kujdes, zgjohuni edhe ndaluni prej të këqijave se jeni të marrë veten qafë. Jeni të bosh shkaktari përhapjes së shumë smundjeve që s'kan qenë njohur në popujt para jush, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Katër. Kur e marrin vesh na vlerën e shëndetit, atë kur na vin belat. Tash për shembull këtë kohë pandemis, kush është provu me këtë smundje? Ai e kupton domethënë se sa e rëndë, sa e keqë është kjo gjendje, edhe sa i shtrenjtë, edhe sa i vlefshëm është shëndeti. Në gjuhën arabe është një rregull gjuhësor, edhe është rregull logjik, filozofik. Thot, ad-diddu yudhiru husnahu diddu. E kundërta e nxjerr shesh të mirën e të kundërtës. Për shembull, nata mos më kon, nëse a dina vlerën ditës. Po edhe kundërta. Mos më kon dita, nëse a dina vlerën natës. Çka do të më thon kjo? Për shembull, kur ti punon ditën edhe lodhesh, angazhosh. Edhe vjen te shtëpia dhe çka, me ditë që e pret natën, që të flesh, pa të shku një vjetë në Norvegji, verës. Ora, 11:30 pa të mërinë në Oslo. Qëra Oslo është një jukë, do më thonë, poshtë. A ka qytetet më nalt atje që hiqë ka natë, 6 muaj. Edhe tash përbojmë muhabet, na mëritëm 11:30 ishte ditë, hala. Edhe na e falem akshamin edhe jacinë, që atërë kërë mëritëm se ishim të shkupin në Suedin, në Göteborg, në Oslo, edhe mëritëm në atyne, edhe për e farim akshomin edhe si sa lo, kishte vakt më falë akshomin sija. E ta është dëshë me ra me fletë, ato në thënë një koqirtë, pritë një edhe pak se një e gjimë së sabaj, e falë në sabajnë edhe bini me fletë. Që një e gjimë sabaj. Dhe thotë, ata flenë të Oslos, e ishte një loj, si me thonë, errësire, po e zbet, e vogël. Po atje ma nalt, hisë kishte natë. E ta shqysh flenë ata, tha duhet me imshel dritarët me roletna, me perde, me mbulesa, që me fletë. Do, ata i merë malli për shka? Për natë. Ashtu si ku se mas 6 muje pastaj, i merë malli për ditë, se këtë natë, edhe ditën edhe natën natë. A kuptat që ka është me jetu e në Balkan, e me jetu në mesin e dynjas? Ketë mira ti ka dhënë Zoti, mësë leket vend me shku kërkon, asë në Zvicër, asë Gjermani, asë Skandinavi, asë kon. Se ma mirë se këto, se ki kërkon. Dikush ka mundë si më të në vëzhë, dhenë e veket më abetë se, s'ka asë franka, asë euro të na. Po, është e vërteta, gje ka ma shumë pare. Ama, knaci në këtujtë se ka. Lezit në këtujtë se ka. Ma abetë në këtujtë se ka. Se këtu, alhamdulillah, edhe kemi katër stina, edhe kemi bereqet, edhe kemi mirësi, edhe kemi familje, edhe kemi shumë të mira që Allahu na i ka dhënë, inshallah taala na i vazhdon këto të mira, duke qenë adhurues të sinqertë të Allahut subhanallahu dhe falendërues ndaj dhuntive të shumta të panumër të çaj me to vazhdimisht në gjendën e gjotën. Andaj u bidhiha yatabayyanu al-ashya, me të kundërtën merren vesh gjërat. Për me ditë se sa hoqë i lishtja mune, duhet me pru një hoqë matë madhë. Kur të verë një hoqë matë madhë, dhe mërë veshtë, hi, për të kishë kanë agresë, kanë agonë kur gjohë. Andaj gjemati menë që mështë ajë që mundohet me bo hoqëllarë të fortë, që neve të lishtive me nadal boja, me do nejtë, për të kishë kanë agonë kur gjohë, paska pas, shka paska pas. Ama në shka pojmë, në kështinë hoqën matë lishtë kemi me veti, pse malirë ka përcim. Edhe ti kime met vazhdimisht nivelin e ullët. Kime met nivelin e ullët, s'ki mungrit. Andaj, një gjemati menqër, është ajë gjemati cili punon
maksimalisht me prodhu hoxhallar shumë të mirë, që ligjëratët edhe udhëzimet e tyre me qenë dhe të nivelli shumë të nartë. Aje që këshirë hoxhën që e ka zonin e bukur, aje që këshirë hoxhën që e amushi desin me tërgime, aje që këshirë hoxhën në mëllë që e apën qefin gjematit, aje këshirë hoxhë që ja ul inteligencën gjematit, ja ul kualitetin intelektual fetar gjematit. Edhe aje radisht është të bo vetë vrasje, aje gjemat. Edhe është për të qudit, që njëzit shumë ma shumë i gëzohen dikuj që javën qefin, e dikuj që i ka përcen me ilahia, e dikuj që i ka përcen me zotë bukur, e dikuj që i ka përcen me prava, se sa ati që mundohet me atregu gjerat e qarta, të argumentume, dhe që mundohet me edhez entuziasmin, mrenda ati si gjemat që aji me mësu fejnë ma mirë, me jetu fejnë ma mirë, me shërbi fejnë ma mirë, dhe me qenë në shërbim të familjes, edhe të poplit, edhe të vatanit, normalisht edhe për me jetu një jetë ma të mirë, ma të begatshme, ma të rahatshme, ma të kanshme, ma të lumtur në dynjë, dhe normalisht ma rritë grada sa ma të larta në gjennet. E kështu, si më spunojmë na me prodhu hoxhallar tri, ngritur intelektualisht, ma të mirë, se na, na kina me ratë e poshtë. A e dini qka është ma e keqe? Se na si gjemat, ta është përfoli edhe për mu dhe për ty, që e në gjami, na s'kina plan me prodhu hoxhallar ma të mirë. Na di që themi, valla me filan hoxhën tem s'ka. Qysh me s'ka? Qysh s'ka? Po kush është ai? Po bota sa ka për ulema, di sa ka djetar, akademik. Kush është ai? Po mirë, a i mund me gëllë ma i miri për kohën, për momentin, për ty. Po ka mundësi me pas edhe ma të mirë. Pastaj, a i mësë është një mirë për ty, së është një mirë për gjallin tanë. Së është një mirë për fëmijët e tu. Na du me menu me prodhu hoxhallar për fëmijët e tonë. Që fëmijët e fëmija jo na i me kondi kushi, se për shembol, neve brezin tonë, ato tritë në angojnës, su pëlqejmë në atyve. A e kanë me vena, se kanë me vena, shumë apet tjetër, ama thjesht në është nuk e dim na gjuën e tyve, nuk dim na mi prek tema që u interesojnë atyve. E me konë na o gjallartë dhe gjematit meqëm, larkë pamës, atër punojmë na me prodhue, o gjallartë që brezin që dhe vere pas neve, ata me qëtë përgatitur me ditë me menagjue, me ullëzue dhe me mbush me dije. Kur s'ka o gjallartë matë mirë, na mjaftomi me këqetë që i kemi, dhe më thomë me muë, po flasë e ka dhe të mirë normalisht, po fori për vetën time, që mështë keqë kuptohemi. Andaj, mësë me konë këtë sprova, kjo pandemi, se kishmi kuptu na, çka është me konë ishtë noshë? Alhamdulillah Allahut, që nga ka dhonë shëndetin dhe nuk nga ka sprovu, inshallah nuk nga sprovuan me këtë sprovë, e ata që ka sprovu, Allah i shëron, e ata që ka shërue, i banë mi njohës dhe Zotit, për të të mira që va ka dhonë, se e kanë pasë sprovën, e kanë kaluë, e ta është du të me qenë shumë, mi njohës dhe Allahut, edhe normalisht shumë kujdeshëm për shëndetin dhe dhuntin që va ka dhonë Allah. 5. Shëndeti më i madh dhe më i rëndësishëm dhe më i plot është ai shëndet i cili qënë në ibadet. Se çka duhet ju shëndetin nëse s'falesh? Çka duhet shëndetin nëse ti nuk agjeron? E keni pa, për shembull në Ramazan do vendet tona shqiptare 2 metra njeri, 150 hile, si div, kur vjen Ramazani, ja valla s'po muj se. Çka i duhet shëndetit atij? Nuk mundet më falë, nuk mundet më agjeru, nuk mundet. Tjetëri dhe më thonë, nuk e katë forcen e ti, ama kërë verë punë namazi, e falë për mëra. Kërë verë punë agjerimi, e krynë si duhet. Andaj, shëndeti i cili nuk qënë në adhurime dhe Zotit, nuk është shëndet i plot, është shëndet i mangët. Dhe sprova, dhe se mundja me eron, dhe se mundja e gjunaheve. Dhe kur ti e ki shëndetin fizik, e ki smundjen e shpirtit dhe zemrës, atë gjenja jetë nuk është e mirë, është e keqe. A me koni smund fizikisht, në aspekt shëndetësor, ama i fuqishëm me iman, atë punët të uja janë në terezi. Atër ti i bambal edhe sprovës, edhe ngritesh në gradat e Allahu Subhanahu wa Taala. 6. Robi besimtari, e adhuron Allahun me adhurime përkatëse, kur ka shëndet,
edhe me adhurime përkatëse kur ka sëmundje. Cilë është adhurimi ndaj Allahut kur ka shëndet? Ha? Hamdi, falëndrimi. Me falëndru Allahun për të mira që ka është adhurim. E cilë është adhurimi ndaj Allahut kur ke sprova, kur ke sëmundje? Sabëri, durimi. A shef, subë besimtari. Kur Allahu jep të mira, a shëndeti është tham, pi ma të mirave, është imani e pare, e dyta shëndeti, pi ma të mirave, falëndronë Allahu për këtë mirë. Edhe mundosh falëndrimi jo ndajit Allahu tjetë i vazhdueshëm, i sinqert, i realt, i vërtet, i plot, i sakt. Dhe normalisht, kur sprovon Allahu me smundje, me vështësi, me telashe, atër mundosh me sabër, me i bobal këti, kësaj gjendje, dhe kësaj sprovë. Shtat edhe për meseleve të fundit që i kuptojmë nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në namaz janë tre pozita ku njeriu kërkon prej Allahut shëndet, falje dhe shëndet. E para, në fillim të namazit natës, në duan e fillimit namazit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim të namazit natës, pasi merrte tekbirin fillestar, atë që themë subhanakallahu hamdika shallallahu te baraka ismuka taala, e thua çka? E thua thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 10 herë Allahu akbar, 10 herë alhamdulillah, 10 herë subhanallah, 10 herë astaghfirullah, pastaj thoshte Allahumma ighfirli, o Zot më fal, wa hdini më udhëzo, wa rëzukni më furnizo, wa afini më jep shëndet, wa jetë awadhu min dhikil më kami jo më lëkijame, dhe kërkon të sërëjmë të Allahu nga ngushtica e qëndrimit në ditin e kiametit. Kërkon shëndet për Allahu në fillim të namazit natës. Kjo është njëra për pozitave. E dyta, me zdy sejgjdeve. Shkon të në sejgjde, subhanë rabbi el ala, thej pisejgjës parë, rinte në kuud. Dhe thoshte, Allahumma ighfirli, warhamni, waafini, wahdini, warzukni. O Zot, më fal mua, më mëshiro, më jep shëndet, më udhëzo dhe më furnizo. Është pozita e dytë. Shikoni, do të gjatë namazit, si namaz, në fillim të namazit, me sejgjëve, edhe në duan e kunutit në vitër, bënte dua për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe kërkonte shëndet. Çka thoshte në duan e kunutit që e ndëgjoni prej hoxhallarëve ton, sidomos në 10-ën e fundit të Ramazanit, në namazin e natës, Allahumma ihdini fi men hadayt. O Zot, më udhëzo në mesin e atyre që i ke udhëzu. Wa afini fi men afet. Dhe më jep shëndet në mesin e atyre që ke dhënë shëndet. Wa tawallani fi men tawallayt, dhe kujdesu për mu në mesin atyre që kujdesish për ta. Wa barik li fi ma atejt, dhe mbeko atë që ma jep, wa kini shërre ma kadejt, më ruaj nga e keqe asaj që ke vendos për mua, inna ke tëgdi, wala ju gda alek, sepse ti e që gjukon, e asë kush nuk mundet me gjuku ka shiteje, inna hu la ja dhillu men valet, sepse nuk poshtrohet aj që ti e miqëson, ولا يعز من عاديت اعاس شبوت كنار اي تي تي ارميسن تبارك ربنا وتعاليت بكور ليلى سوا شوف زوتيون pra dhe këtu kërkonte shëndet në fillim të namazit natës mes dy sejdeve edhe në duan e kunutit në vitër kërkonte shëndet përveç sabahit edhe akshamit që përmenda pak më herët. Pra kërkimi i shëndetit në përgjithësi është udhëzim pejgamberik, na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që na vazhdimisht kërkojmë për Allahut shëndet, e falje edhe bindje, edhe normalisht përderisa na kena me kërku për Allahut vazhdimisht shëndet, gjithsesi Allahu i madhërisëm ka me na gëzu me shëndet edhe ka me na dhënë mirësitë e dynjës së ahiret.